Shqipëria rënditet sërish e para për fluksin e pasagjerëve nga ajri me një rritje 200% gjatë muajit korik, krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kreu i qeverisë ironizon opozitën duke u shprehur se kjo është një tjetër dëshmi e boshatisjes së vendit. Shqipëria vijon ditë e para në Europë për rritjen e trafikut të udhëtarve nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit. Të dhënat bëhen të ditura nga Këshilli Ndërkombëtar i Aeroporteve, ku Shqipëria kryeson renditjen për fluksin dhe rritjen e numrit të pasagjerëve gjatë muajit korrik. Vendi ynë ka shënuar një rritje me mbi 200% të numrit të pasagjerëve gjatë muajit korrik 2024, krahasuar me korrikun e 2019-s. Në renditjen e 47 vendeve të Europës, Shqipëria lë pas edhe vende të njohura në turizëm si Greqia, Portugalia, Turqia, Spanja apo Italia. Të dhënat janë komentuar edhe nga kryeministri Edi Rama, i cili nuk ka lënë pa ironizuar edhe kritikët që sipas tij po nxjerrin nga goja gjithfarë çudirash. Shqipëria kryeson me rritjen e jashtëzakonshme mbi 200% të numrit të pasagjerëve, e cila është pasqyrë shumë e qartë e boshatisjes së Shqipërisë nga turistët të vit. Është e habitshme, po jo edhe aq, që ky sukses i cili po e ngre vazhdimisht imazhin e Shqipërisë në botë, përveç se po sjell vlera të reja të shtuara për ekonominë, disa shqiptarëve mes nesh u acaron nervat dhe u nxjerr nga goja gjithfarë çudirash. Sipas të dhënave zyrtare, aeroporti i Rinasit në 8 muajt e parë të këtij viti ka regjistruar 7.233.000 pasagjerë, ose 56% më shumë se e njëjta periudhë e vitit të shkuar, kur u regjistruan afro 4.6 milion pasagjerë.